Ja ka jo rru, po ndrru, ndrru. Po, në s'po më rrok. Ktheje, ktheje, ktheje edhe pak se ta rrok. Përshëndetje. Ju jeni? Valmir këtu në nga Vushtrria. Uh, pi Vushtrrisë, okej. Uh, çka ka bo një nuse e meçme kur ka shku në Vushtri? Kanë lyp çaj ato me pi. Po. Vushtria e pin çajin shumë. A e pini ju çajin? Po. E, çka ka bo një nuse e meçme që i ka trullav këtë Vushtrian? S'pe di bre. Është aj... Ma shumë pyetje. Nusja e kish pas emrin Hidrisha, po ta thjeshtësoj pak. Po. E kish pas emrin Hidrisha. Burri i saj e kish pas emrin uh, Danosh. Oh, Danosh. Po, da edhe o me zanë Vushtri, Danoshi i Vushtrijës, nusja Danoshit. Uh, uh, Hidrishahi, e di që kur ka ardhë Hidrishahi në Vushtri, gjysa Vushtrijës në darsëm janë kanë, edhe pa thirrë. Qa ka bo ajo, a? Po e qa ka bo qajo nuse që i ka trullav Vushtrien? Edhe ato të martën në aksham. Ka qitë çaj, edhe ka thonë unë s'shkoj kështu ma, ja ka ndrru. Po shka ka bo? Ja ka jo rru, po ndrru, ndrru. Ta që pyetje shumë të rona, s'po më Jo, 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 kjo, kjo këtë Vushtria e din. Qa ka bo ajo? Qa ka bo qajo nuse? Mi që ka të pas hi dajak. Jetën s'po di që me ju bo, mi që ka hi dajak. Të ndërë s'po të Jo, jo, Po, jo. Po? Ë, pa, kish menu një herë, a mi më shu dajak, po para se me ardhë dajak, i shka ka bo, i ka trullav. Ato e kanë pi çajin. Ah, veç ja pas i çojnë këtë zi, kështu pa Jo, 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 zi, po, po, shka? Bravo, gati e ke që, unë e disha që i Vushtrijas më kanë. Me kryp? E, Jo, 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 me shiqer, me shiqer, po, shka ka bo? A je i Vushtrijas, bash i Vushtrijas? Po, jo, I i Vushtrijas më komunës. kanë, a bash i komunës Vushtrijas i shkon edhe Hidrishahi. Po, çka ka bo qajo nuse? Unë e di që ti e di. Po, në s'po më rrok. Ktheje, ktheje, ktheje edhe pak se ta rrok. Unë e di që ti e di. Zi, po, po, shka? Po, ta nimova. Ju ka qitë diçka, po shka ju ka qitë. Ato e kanë pi, edhe s'kanë baza, e kanë pi. Shiblet e çajit. Çka? Ato shiblet e çajit. Jo, para se me ardhë te shiblat, ma shka qaj te shiblat, këte ju knena, ka e zeza. Ha? Po, në s'pe di. Jav ka qit, jav ka mush eh, çajat me Coca-Cola. A e ke dit? Jo, valla. Seriozisht? E me qit Coca-Cola në çaj, m'ja shti lugën edhe me përzi, a do këtë si çaj rusi? Jo. Pse? Pse kur të përzish ajo... Pa ja që qiqerin e shkumën ja hek ajo te kuzhina, po shka bën? Nëse e sheh Coca-Colën në vend çajit rusit që e pin në Vushtri se në Prishtinë e krena se pina. Na për qata e kena hek çajin e rusit ma, mm. s'pe pina. Jo, dhe Vushtria, lule që Mitrovica. Qysh qysh? Lule Vushtria që Mitrovica. E pse në Mitrovicë pe pikan hala? a? Se Mitrovica, ma shumë ki çajtore se kafe. Seriozisht? Po, valla. E në Vushtri, sa kafe janë ose çajtore? Po ka ma shumë kafe se çajtore. Vushtri A e keni hek edhe jo çajin pi, pi, pi takamava? Jo, valla, jo, po ma ma shumë ka... Edhe në Vushtri ka veç Mitrovicë. A e ki me provu qëta të shpia? Ku shkojsh në shpi, Hmm? me qitë Coca-Cola në çaj të rusit, m'ja qitë go bardakin e me përzi, a ki me provu, a do këtë si çaj rusi? Ka me provu me kqyr. E une e, këtë video kam e postu e ju të dashur mirë që rëni me neve se u knaqë. He, ta zemrën, t'rujt zoti, e ju të dashur miq, rëni me neve sepse diçka e mirë po vjen.